Ne bjem në gabimi gjithmonë që përmëndin emra, që përmëndin emra. Me mënyrën se si funksionojnë këta, mënyrën se si kanë funksionuar dhe rani, qëfar dojtë ti vështë e atje, keqë do dali. Atëre, këtu nuk bëhet fjalë për Hasin, Ilir Daja, apo Mire Ljosa, apo Skënder Gega, apo merit i gjithë me radhë gjitha trajnerë shqiptarë që kanë bërë mirë në këto vitet e fundit. Problemi që institucionit duhet këtë një politik të rritjes dhe formimit të këtyre lojtarve. Duhet këtë një politik të ndjekjes së karriereve të këtyre. Pra, është e pashmangshme që karriera e Besnik Hasit, apo karriera e Ilir Dajës, apo karriera e Rian Peçës që tani ka që po kulmon po themi anëti etj etj do vinë një moment caktuar që do bëjnë rrugtimin e tyre, nuk e ndalon dot asnjë inat personal, asnjë person që është atje dhe ka zënë atë tubin atë 20 vjetë nuk lë asnjë të hyjë dhe të dalë, po themi, pra këto janë karriera që do zhvillohen dhe duhet shkojnë, pra kështu duhet ishte normalisht. Maqedonia, që është një vend modest me kampionat modest dhe me kontare po që ka bërë her pas herë gjë më dha, dhe ka një koncept shumë të qartë se neve në rritjen dhe formimin e karrierës lojtarëve. Ai Sedlosi, trajneri i Shkupit që ishte tani, ka luajtur me mua në Turqi. Ata e kanë përgatitur për ta bërë trajner të kombëtar dhe për ta çuar për ta promovuar diku. Më kupton, pra, e morën ndihmës të ekipit kombëtar aty etj. Çfarë kemi bërë neve me karrierën e trajnerëve të tani? Pra neve në këtë moment vim këtu dhe themi tani këtë do të vënë trajner kombëtar. Neve nuk kemi përgatitur asnjëri. Ne do të kishim grupin tonë trajnerëve që ti ti neve. Vëmë sot me Ilir Dajën, trajnerët e ekipëtar, është merita personale ti që ka bërë një rrugtim jashtë konjunkturave. Besnik Hasi ka bërë një rrugtim të vetën personal jashtë konjunkturave, apo të tjerët me radhë. Pra, dhe Reja dhe Debiazi, që si ka, ke kontare mund vitë trajnerët e ekipëtar. Neve do të fillojmë të mendojmë, mi që nuk i rritëm dhe nuk i quam dhe i këtu. Nuk i rritëm neve këta. Pra këta o bëm vetë, dhe ne nuk kemi rritur asë njëri. Sepse në këtë vend, në këtë institucion, mendohet vetëm si të bëhen intriga, si të goditet filani Fisteku, e kupton? Emrat i përmendim si edhe çfarë di fazat tuaj, është mund të jetë apo tjetër, pra nuk është bërë tani. Është momenti që duhet filloj. Redi, kush është? Jo, do kërkoj një mirë kuptim. Po pse lojtarët janë rritur zero? Do të thoya diçka. Po vetëm trajnerët. Lutemi sekond. Në çdo zgjedhje nuk ka rëndësi se cila fushë. Nuk thuhen emrat, pastaj përcaktohen kriteret. Po. Përcaktohen kriteret, pastaj gjehen emrat. Pra ne i bëjmë zgjedhjet pa kritere. Po marr Kosovën. Alen Gires, trajneri i ekipit kombëtar, duhet jetë një ish futbollist që e ka prekur ekipin kombëtar dhe që ka luajtur në kompeticionet evropiane dhe botërore. Alen Gires, Jean Tigana, ky Michel Platini. Tashti, ti dhe kur i merë nga Italia, merë trajnerë që kanë drejtu Regjanën, Peskarën, Parmën e tjera. Dikush thotë s'kemi para, atëre duhet i menaxhosh parat ndryshe. Në qovë se do të shkosh në Europian, shpenzo para për Europian. Nëse do të shkosh në Europian vetë me ëndrën tënde, atëre vazhdo kështu si që.